Mirë, këtu do të kemi ushtrimet që do të ndodhen në testin e 3 mujorit të dytë. Kryej veprimet, pra për secilin prej këtyre rasteve ne duhet të gjejmë mbledhje, zbritje, shumëzime ose pjesëtime të numrave të plotë ose të numrave dhjetor me një numër të plotë. Dhe më pas do të bëjmë rrumbullakime. Unë këtu shembull do të bëj vetëm rrumbullakime në qindëshen më të afër. Por të detyrat e portofolit ne kemi pas rrumbullakim në dhjeçen më të afër ose në numrin e plot më të afër, që do me thënë numrat që janë me presje i shkojnë si numra pa presje, të ndryshe i rrumbullakosim ata në njëshen më të afër, po nuk shkruhet në njëshen më të afër, po në numrin e plot më të afër, kështu shkruhet. Atëherë, po shikoj rastin e parë, kam një numër 3 shifror, 165 plus 59, po e shkruaj rastin A. 165 plus 59. Këtu janë të vendosura në rjesht. Ju do t'i vendosni në shtyllë. 59 ka 2 shifra pas presjes. Atëherë do të jetë 9 të njëshet, 5 të gëdhjeqet. Kujdes renditjen e rendeve të njëjta në në rende të njëjta. Dhe më pas kryeni mbledhjet si që ju dini të veproni. 5 plus 9, 14, 4, 1 ndërmend, 5 edhe 6, 11 dhe 1 ndërmend, 12, 200, 1 ndërmend, 1 dhe 1, 2, 224. Problemi është se ne duhet edhe ta rrumbullakosim këtë numër në qinçen më të afërt. 1, 10, 100, po ti vendos një pik numri tek qinçe, 2 shifrat e tjera do të më kthehen në 0, 2 nuk rritet sepse shifra e parë që vjen pas nuk e ka kaluar gjysmën. Pra afërsisht është 200. Marim rastin B. 632 minus 439 janë të 2-3 shifrorë, kështu që i vendosëm njëri në tjetërën. 2 minus 9 nuk bëhet, bëhet 12, 12 minus 9, 3, 3 shi kam betur 2, 2 minus 3 nuk bëhet, prandaj këtë 2 shi i mirë një 6, 6 kam betet 5, 2 shi bëhet 12, 12 minus 3 besi 9, 5 minus 4, 1, 193 shi, i rumbullakosur në qinçen më të afërt është 200, shumë dakord. Kemi një numër të rastit C, 32.14, që do të mbledhi numrin 1 presi 6. Kujdes, ju do t'i keni në rjesht, vendosni presje në presje dhe shifrat e rendeve të njëjta nën shifrat e rendeve të njëjta. Njëshi është tek njëshet, 6-ta është tek të dhjetat. Kështu që musë plotësoni po të doni me 0 në vendin e të qindëtave. Kështu nuk bëjmë gabim në vendosjen e shifrave. Kujdes, është gabim nëse 6-ën e reshtoni 9-4, sepse nuk keni ruajtur rregullin e shifrave të rendeve të njëjta. Atëherë kryejm, në këtë rast kemi mbledhje. 4 plus 0, 4, 1 plus 6, 7, 2 plus 1, 3, ullet 3, 33.74, i rrumbullakosur në qinçen më të afër do të thonë. Po deshe, plotëso me një 0 këtu, dhe mendoj që qinçja më afër një shedje që qinçja. Atëherë 3 nuk i ka kaluar gjysmën, prandaj 0 shoqërohet po deshe ti dhe me 2 0 të tjera presje 0 0, pro që realisht është përfundimi e rrumbullakosur 0. Shohim rastin tjetër, 51 presje 1 minus 29 presje 29 në rastin D. 51 presje 1 minus, duhet të vendosim presje nën presje. Ja, të trija presjet edhe të ndryshesës e bragat. Tani kam 29, presje 29, shikoj si i vendosëm. Dyshi është e të dhjetat është poshtë njëshit, nënta është e të qintat. Me qënë se të numrit parë unë kam vetëm një shifër pas presjes, nëse kam dëshirë e plotësoj atë me një 0. Atëherë, kryjmë zbritjen, 0 minus 9 nuk bëhet, i marim njëshit 1, njëshit mbetet 0 dhe këtu bëhet 10, 10 minus 9, 1, 0 minus 2 nuk bëhet, do t'i marim këti njëshit, këtu mbetet 0, këtu bëhet 10, 10 minus 2, 8. Po të shikoni, tani që po bëj zbritjen, unë nuk shqetësohem për presjet.
mund t'i mendoj se kur ato nuk i kam. Dhe thjesht bëj veprime numerike. Atëherë 0 minus 9 zbohet, kjo mbetet 4, këtu bëhet 10 se morëm një borx, 10 minus 9, 1 dhe 4 minus 2, 2. 21 presje 81, kur ta rumbullakosim në 100-en më të afër, se është 0 presje 21, është 0 përfundimi. Në këtë mënyrë kemi mbaruar me 4 rastet e para veprimet. Shohim si do të veprojmë në rastin tjetër. Rasti e kërkon shumëzimin e numrit 432 me numrin 29. 432 i vendos në shtyllë me numrin 29. Atëherë po tregoj vetëm këtë mënyrë se ka disa mënyra shumëzimi, po përfishem të tregoj vetëm një mënyrë për testin. Dhe më pas do ta shikoni që do të nxjerrim përfundimet. Atëherë 9 herë 2 do të shumëzoj me 9-ën. 9 herë 2 18, 8 një ndër mend. 9 herë 3 27, edhe një ndër mend 28. 8 2 ndër mend. 9 herë 4 36, edhe 2 ndër mend 38. Do të shumëzoj me këtë dyshin që kam këtu. Ky dyshi është në rendin e vjeçeve. Prandaj, shifra do të vendoset në rendin e vjeçeve dhe po të doni ruani një vend bosh, i cili kuadrati ju shërben që ju të ruani një vend bosh, sepse po shumëzoj me vjeçe dhe po të doni te kuadrati mund të vendoset një zero. Atëherë, 2 2 4, 2 3 6, 2 4 8, kryejm mbledhjen e tyre. 8, 8 plus 4, 12, 2 një ndërmënd, 14 dhe një ndërmënd, 15, 3 dhe një ndërmënd, 4 plus 8, 12, 12.528. I rumbullakosur në 100-en më të afër, një është 10 e 100-e, bëhet 12.500, si që tha shoku. Atëherë, sërish kemi shumëzimin e numrit 37 presje 41, pra në rastin F, 37 presje 21, shumëzim 23. Të shumëzosh një numër dhjetor me një numër të flotë do të thotë, mund të shumëzosh edhe si kur numra të jenë pa presje, pra për momentin po u afshi presje. Sepse ne mund të shumëzojmë edhe si kur numra të kemi pa presje. Por në fund fare tek prodhimi, duhet të vendosim pa tjetër presje dhe të lema shifra pas presjes, sa që ka tek numri jon. Pra në rastin ton, numri 37 presje 21 shkruhet 3721 herë 23, pra e hoqëm presje. Dhe po shumëzojmë tani. 3 herë 1, 3. 3 herë 4, 12, 2 1, 3 herë 7, 21, dhe një ndërmën 22, 2 2 ndërmën, 3 herë 3, 9, edhe 2 1, 10. Do fillojmë të shumëzojmë me 2, i cili është në rendin e 10-qeve. Një kuadrat bosh, i cili për ne është 0, 2 herë 1, 2, 2 herë 4, 8, 2 herë 7, 14, 4, një ndërmën. 2 herë 3, 6 dhe 1 ndërmend, 7. Kryejm mbledhjen. 3, 4, 10, 0, 1 ndërmend, 5 edhe 1 ndërmend, 6 dhe 8. 86023, por problemi është se numri jon këtu ka një presje. Atëherë, nëse kam një presje këtu, do të lë dy shifra tek prodhimi dhe numri bëhet 860 presje 43. Më kuptuat? Po. Mirë, kalojmë të shohim rastin tjetër. Rasti tjetër kërkon pjesim. Të shohim se si bëhet pjesimi. Në rastin G kemi numrin 537 duke u pjestuar me numrin 6. Atëherë shikojmë, 6-ta tek 5-a hyn? Jo, marrim 53. 6-ta tek 53, po të ishte 9, do të na dinte prodhimi 54. Që që se marrim do të 9, e marrim 8. 8-er 6, 28, kujdes. Diferenca, 13 minus 8, 5, 5-a ka mbet 4, minus 4, 0, ulet 7-a.
Në fakt, për pare se tullin e 7 në pysni dhe njëherë vetën, kjo mbetja këtua, doli me e vogël se 6-ta? Po, po ullim 7-ën atërë. Tek 57-ta, hynë? Bukur, 96, 54. Diferenca atyre 3. Këtu kemi gjetur hersin 89 edhe mbetjen 3. A kemi mësuar ne ta vazhdojmë më tepër pjesën? Po, duke qenë 0. Atëherë vendosni një herë te pjesa e plot një presje, se e haroni pastaj. Dhe shtoni një 0 tek mbetja. 6 tek 30 hyn 6. 5 herë, pëse nëzitojni? Atër 5 herë 6, 30, diferencë, 0, s'ka problem. Atëherë, jemi në regullë. A do të bëjmë provë një herë që ta shikoni vetë, po marë numrin. 89 presje 5, shumëzim 6. Të shumëzoj do të thotë, mund ta marë pa presje, 89 presje 5 e shkoj 895. Shumëzim 6, 6 her 5, 30, 0, 3 ndërmënd, 6 her 9, 54, edhe 3, 57, 7, 5 ndërmënd, 3 her 5, më falë, 6 her 8, 28, edhe 5 ndërmënd, 53. Prodhimi, po të ishi numrat pa presje, do na dilte 5370. Me qënë se 5370, po të shumëzoj një numër dhjetor me një numër të plot, do të ketë pa tjetër një shifër pas presjes, atëherë, ne do të na dalë rezultati 537 presje 0. Më kuptuat? Pra, shofim rastin tjetër, sa po mbaroj rasti G, kemi rastin H, 698, shumëzim 0.5. Rasti H, 698, shumëzim 0, presje 5. Po të doni i vendosni këta numra në shtyllë. 0 presje 5 në përmorën pa presja, është 0.5, ose vetë numri 5. Atëherë, 698 e shumëzoj me numri 5. 5 her 8, 20, 0, 4, 5 her 9, 25, dhe 4, 29. 9, 4, 5 her 6, 30, dhe 4, 34. Problemi arë se ne kemi 698, shumëzim 0 presje 5. Kështu që do të dalë njëjti prodhim 3490, pra 3490, por me një shifër pas presjes bëhet 329 presje 0. Më kuptuat? Kjo ishte një metodë për mos ju ngatruar sot me mënyrat të tjera, por në fakt kur shumëzoj me 0.5 është si të gjesh gjysmën e numrit 698. Unë ju kam mësuar ta gjeni gjysmën edhe ndryshe, por bëm ato detyrat e portofolit, ju kujtohet? Kështu që mjafton një metodë të përdorni dhe përfundimet i keni të sakta. Nuk ka problem fare për mënyrën që zgjodhët, vetëm të keni përfundimet e sakta. Atëherë, rasti i 398, pjesëtim për 30. Atëherë, shohim 3-shi tek 39-ta me që ndjes. 30-ta ka 2 shifra. Atëherë, shojmë 39-ta. Sa herë vynë të 39-ta? Njëherë. Njëherë 30, 30. Diferenca? 9. Ullet? Kujdes, qiko ku e qova shi gjetën deri në fund të vijës. Ju më gjatë se kaqë. Ska nevoj, se ju nga truat me numrat pasaj. Atëherë, 30 tek 98, ahën 3 herë, 30, 90, diferenca e tyre 8. Ne këtu kemi kryer një pjestim, kemi nëzirë hersin 13 dhe mbetjen 8. Por ne kemi mësuar të vazhdojnë edhe më tek të pjestim. Duke plotësuar me një presje tek hersi, pra pjesa e plotë është 13, të shojmë pjesën vjetore gjëta. Ose pjesa pas presjes dhjetore. Atëherë, 8 e 8 do të shnojmë një 0, bëhet 80, apo jo? Po. 3 tek 80, sa herë hynë? 2 herë. 2 herë, 30 herë 12, 60, diferenca 20. Prapë mund të shtojmë një 0 tjetër. Po ma një gjurë tjetër që më shtojmë një. Atëherë, mund të shtojmë një 0 tjetër.
Atëherë, 3 vjeta të 200-a, 3 herë 7 dhe 21, pra 7-a e kalon se do ishte 210, pra ndaj hëm 6 herë tha shoku juaj, 6 herë 30 bëjnë 180, diferenca prap 20, qëfar po vini re? Që do një njëta? Këmë më më vështë e... Po, 20-ës, prap ishte 1-0, hynë prap 6 herë, 6 herë 30, 110, prap diferenca 20, e këshu me ratë, e kuptuat që hersi ka dar një numër djetori pa fundën, numëri që përsëritet është 6-ta, atër në këtë ras mund të bëjmë një rumbullakim, dhe që mos i shkrujmë 6-ta gjithmonë, bëjmë një rumbullakim pikërisht tek të qintat në këtë rast. Rezultati do t'ishte 13 presi 27, sepse 6-ta që vjen pas e ka kaluar gjysmën. Atëherë, rasti tjetër është dhe rasti fundit, rasti J, kemi 694 pjestim për 40. Atëherë, 20 është një numër dyshifror, pra ndaj i vendosim një si kapele 69-ës për të parë, të dy numrat e parë sa herë hynë 20. Në rastin ton hynë një herë 20, diferenca 29. Ullet 4. Atëherë është 294. Bëjmë një gjykim kështu. 40, 4, po të shumëzohet me 936, ose 360 me që është 20. 360 është shumë larë. Po të merja 5 do jepte 200, prap 294 ka kaluar. Po të marrë 6 do jep 220. Atëherë e gjeti shoku 7 herë, tha. Sepse 7 herë 4 bën 28 dhe 7 herë 20 do bën të 280. Bëjmë diferencën e tyre e cila jep 14 apo jo. Me qënë se ne kemi mbaruar pjestimin me pjesën e plot, vendosim një presje tek hersi dhe plotësojmë me 1-0 tek mbetja. Pjesa e plot do tjetë 17. Të shojmë sa do tjetë pjesa djetore. Shoku thot hyn 3 herë 20 të 120. 3 herë 20 bën 120. Diferenca atyre 20. A mundemi ne të plotësojmë sërish me 1-0? Pra, plotësova prap 1-0, 20 tek 200 hyn 5 herë. 5 herë 20, 200 dhe këtu ka përfunduar i gjithë pjesimi sepse mbetja doli 0 dhe hersi doli 17.35. Nëse ke dëshirë, bëj provën për të parë a del 17.35 herë 20, 694.